Të mësë, dhe jam i detyruar t'i trajtoj. E para, pyetë thot zonjën ministre, a punon sot rezonanca magnetike në Qesotë, pasi unë isha për të planifikuar një vizit dhe më tha nuk punon, ka kohë që s'punon. Pyetë dhe për këta, kanë fajnë mjekët, apo e kanë qeveria. Pyetja e dytë që më vjen këtu është, thot zotë Mirdita, zotë Noka, pyetë e ministren, e Shëndetësis, ku ka marru shkollën e mesme dhe kë ka pasur profesor, ta tregoj dy profesor, apo të tre shokë, po kjo është procedurë, ju lutem. Dhe tjetë, këto janë dy pyetje që kam unë. Ju faleminderit, mbaruat. Fjala për zotin Ramadan Likaj, koha 5 minuta. Dhe të përgatitë zonja Mirela Pitushi. Fjala për zonin ministre. Zotin Noga, pyetja, nuk e kuptoj se që qëllim ka me gjithë diskutimet këtu, ku e kam baruar unë gjimnazin, unë e kam baruar gjimnazin në Tiranë, në shkollën Petronini Luara, si thuaj ati që të pyet. Nëse ka në një. Po, qa ishte kjo pyetje? Qa kuptove me pyetje në shkollës mesme që na bën pyetje? Ku e kem baruar, po? Jo, për çfarë lidhje ka ku e kam mbaruar unë shkollën e mesme me temën që po flasim? Çfarë lidhje ka? Ma shpjego pak për gjithë ata njerëz që rrin të dëgjojnë se mos po na thua në një gjë të mençur. Edhe rezonancat punojnë, thuaj ati zotris, jepi numrin tim se ja tregoj unë, edhe rezonancën që punojnë.